Ja ku jemi sërish bashkë të nderuar shikues, tashmë do të prezantoj edhe një herë mysafirët të cilët I kemi të ftuar për sot për të diskutuar në lidhje me familjen. Profesor Imazhi Krasniqi, përshëndetje profesor, mirë se keni ardhur. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Teuta Krasniqi, aktore, përshëndetje Teuta. Përshëndetje Mediana, faleminderit. Dhurata Prokshi, sociologe, përshëndetje Dhurata. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Dhe Gazmen Kelmendi, këngëtar, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjej. Faleminderit që jeni këtu, do doja të nisja bisedën me profesorin. Profesor, sot I kemi ndru pak rolet. Thot, unë po ju marrë në pyetje, ndryshe prej kohës studimeve. Do doja dija pak sa I përket fëmijërisë, si keni qenë si familje? Keni qenë gjithmonë familje e madhe? Në fakt, jo, familja ime në fshat nuk ka qenë familje shumë e madhe. Unë kam jetu me prindërit edhe 2 vllazë dhe 1 motër, sepse jam fëmija I parafundit, 4 motra kanë qenë të martuara, ashtu që familja jo nuk ka qenë shumë e madhe, por kem pas familje të mëdha në fqinësi, të dajt, gjithandej, edhe si më thënë, kam shiju atë sharmin e familje të mëdha, kryesisht veç kur kam shku musafir të tjerët, ndërsa familja jonë ka qenë një familje e vogël për atë kohë, një familje shumë e qetë, prindërit e mi kanë qenë njerëz jashtëzakonisht të qetë edhe të përkushtuar për familjen, ashtu që e kam alternu, edhe kam shiju dhe kam jetu një familje relativisht vogël, por duke qenë musafir edhe në familjet e mëdha që në atë kohë kanë qenë dominante. Kanë qenë edhe më të shpeshta vizitat e këfare fisë? Po natyrisht, ka pas ceremonalitetet të tona për të shku të dojt, për shkak ose tek kushërit, ka pas periudat të caktuara kur kanë ndodhur këto vizita. Po Teuta, a ka ndryshu më pastaj, apo keni vazhdu prapë me qenë ashtu di ke vizitu hallat, agjallarët, dajet? Unë shpesh them që ndoshta jam kështu ajo gjenerata e fundit, ndoshta që ku mrimi mi provu edhe ato traditat ndoshta pak më të vjetra, edhe tash ti me krejt këto risit edhe me këtë bioritmin super aktiv që e kemi, sepse unë jom rrit, natyrisht na kemi jetu me mamin, babin, vllajin, motra edhe unë. Mirë po, natyrisht, pavarësisht që mami dhe babi gjithmonë kanë punu, na kemi pas vizitat shpeshta si të agjallar, të hallat, të Mitrovici, të dajt që kemi shku edhe zakonisht kemi nejt një periudhë shumë gjatë të verës e dajt edhe unë shpesh që me shako thëmë unë jëm rritë verës në Katun. Edhe për qatë arsye I di edhe shumë punë të bujqësisë, tokave, krejt, po ka qenë kënaqësi shumë e madhe dhe shpesh thëmë që ndhimën ka një herë sot fëmijët që nuk e kanë qatë mundësi mu rrit edhe mu kalit në qatë aspekt që me kriju edhe raporte me familjarë të tjerë, sepse sot ndodhë që e ki ndoshta kogja të afërt, mund me pas edhe fëmijë të agjës apo tezës apo dojës edhe e sheha që rallë sa që nuk është ajo lidhja që ka qenë atëherë. Unë e majnë menë shumë mirë edhe, do me thënë, edhe gjyshin edhe gjyshën, prindrit e babit, që ata që tha babi kanë qenë me të vërtet njerëz shumë të qetë, shumë të urtë, shumë të afërt, shumë të përkushtum. Madje unë gjithmonë e ju tham edhe tjerëve si më shako që kom qenë mesa favorite e gjyshit, edhe ja u përmeni këto kështu kom qef. Me tekstu. Ka qenë qef I madhë kur kom shku edhe kur ja kom një zonin që është gëzu që kom shku une. Po du me thonë, besoj që krejt që ajo tradit edhe që ajo rrethin I ngusht familjarë dhe që ajo dashuri që e kam përqu gjyshrit e me të babi dhe të fëmijë tjerë dhe të na ka vazhdu ma ndej edhe në familjen tonë. Sepse, për shembull, unë gjithë kom thonë, në Mitrovic gjithmonë kanë qenë familja e babit njerëz shumë të afërt, shumë të qetë, shumë të përkushtum, përderi sa kur kemi shku të dajt u konë një farë hallakame e mirë për fëmijë, dhe atje u konë ma hallakam, po ka pas ndoshta ma shumë fëmijë, ma shumë njerëz, kanë qenë edhe dajt e mamit, të njëjtin fshat, edhe aqë, edhe krejt edhe dyshysh nuk u ditë fort kush është aty, po ajo ka qenë një kënaqësi për neve. Që që një këm provu këto të dyjat, njëkosisht, tash tu rritë normal që shkojmë, I vizitojmë edhe pjesën tjetër të familjes, jo atë sa kam dëshirë, drejtën me të thonë, po na kemi fillu bashkë me babin, bile babi ka qenë si iniciator kështu me 2 aqët e me, që një herë në vit shkojmë në fshatin e gjyshit, ku mbledhemi krejt familja, krejt krasniq që janë atje, edhe bohemi
100 në shta. Dikon rreth 100, bohemi. Edhe kalojmë një ditë tonë të bukur se cili me rushime të ndryshme. Aty pe kemi një farloj mundësie që mi njoftu tash edhe fëmijët e djemve të halës, të gjeneratat e reja që nuk na rastis, nuk na bjen me i pa në baza ditore. Edhe aty kalojmë një ditë të bukur edhe çdo vit e kemi nga një fotografi kështu që po shkojmë të urrit. Sa mirë. Ndërkohë Gazmendi jeton prej disa vitesh në Suedi. 20 vjet. Dhe ata që kanë shku në Gyrbet, kam përshtypjen se mbajnë akoma më shumë këtë traditën familjare se sa ne që vetë se jemi në Kosovë. Si qëndron në raporti juaj me familjen? Me kë jeton atje? Kë ke lënë në Kosovë? Po, ta shteuta duke folë, më ka për e nostalgjia, që përmendi se unë kam mikët e në moshën 12 vjeçare. Edhe prej asaj traditës që jemi rritë, edhe pse na kemi jetu, unë kam jetu me prind me 2 vllazën dhe motrën. Po prap, kur ka vikendi, kam shku ose të dajt ose në fshat të gjyshi, edhe atje kemi një vetën, në më dhanë të lirë edhe aja afërsia, ngrotësia, e kalablaku. Po, shkak luftës normal si shumica që kemi emigru, si kur u ndërprej ajo direkt, adin jo kështu gradualisht, po u shu ajo andër, me dhanë. Edhe kur kemi shku në Suedi, ka qenë shumë shtirë, ka rase që përmendim, bëjmë abet me prindit, prafësisht gati 2 vjetë ne kemi insistu, prindët i thonë, hajde po këthejmë Kosovë, dhe më nësem një vend pa njohur, nuk ish maj kalablaku me shku të gjyshi, të dajet, të agja, ose halët tezja, por ish vetëm me prindë dhe na me njerës pa njohur. Tash për fatë mirë, o zhenu pak edhe familja, do në 2 vllazët e mi edhe kanë kriju familje, edhe unë ashtu e kam djalin 5 vjeç, paka shumë. Keni bërë rrethin e juaj? Kemi bërë rrethin tonë, por jo, nga njerë më dhimësët edhe djallit, tham gjynat që së shtrit në atë kone para luftës, vetëm për atë arsye, do më thonë, me ndi që është me shku, ku shkon të daja, ose të agja, jo veç për shamëll janë 2 fëmijë ose agja me gru ose daja, por kalablaku edhe... E ka rutinën krejt tjetër, ka përshtypjen. Në vikendin e shfrytëzoni me qëndru ju vetë bashkë me gjallin? Kërse keni shumë mundësi me vizitu fare fisin në datë? Jo, edhe plus edhe pse jem shumë afër një anë tjetër, tash dinamika, jeta përditshme, na ka largu në atë aspektin që më pa një anë tjetërin shumë herë. Por, me rëndësi është atë traditën, kulturën, dashnin që është në boshtin korrizor, ata më smaru, do më da me ditë se çfarë rëndësie ka familja e afër më dhe gjatë. Sigurisht. Dhurata, kësha dash me folë pak për karakteristikat e një familje tipike shqiptare, cilat janë ato që mund është me i përmend? Po, e tha profesori shumë mirë në fillim, po ashtu edhe jo me hapjen e këtij debati dhe kësaj teme që familja shqiptare historikisht ka qenë familje tradicionale, familje patriarkale, e cila është njohur si familje me një shtridhje të madhe të numrit të anëtarëve, që ka pas ma tepër karakterin e familjes apo një bashkësie kolektive si sa një familje bërthamë. Dhe natyrisht që brenda kësaj bashkësie janë zhvilluar relacione të ndryshme të cilat ka qenë nevoja që të strukturohen, do thotë detyrat e secilit. Ajo që është e njohur dhe që është ditur është që kjo familje ka pas zotin edhe zonën e shtëpisë dhe në farë forme ata kanë qenë përgjegjësit të cilët i kanë diktuar rregullat se kujna se çfarë i takon, pastaj i kanë rregulluar sjelljen, i kanë rregulluar atë kohën e vizitave, kanë rregulluar mënyrën se si të priten mysafirët. Një element shumë i rëndësishëm të çdo familje shqiptare është që, do të thonë, ka qenë e rëndësishme bujaria. Ma tepër ndoshta ju është jap hapësirë atij imazhit se si familja po perceptohet, si po vlerësohet nga ana e rrethit, se sa relacioneve ndërpersonale apo zhvillimit të individit. Është të thotë ajo familje e cila e ka pas qëllim martesën, gjatë cila tash në këtë periudhë ka ndryshuar dhe në një farë forme në momentin që ju ka rëndësi e tillë
do të thotë martesës, atëherë është pritë dhe është qenë si synimi i dytë zgjerimi i familjes. Tani zgjerimi për çka ka ndodhur janë arsye të ndryshme. Zgjerimi përveç atij faktit apo rolit biologjik e shoqëror kanë qenë faktorë të cilët kanë kërkuar që familja të rritet në në aspektin e fuqisë punëtore, nëse familja ka jetuar në fshat. Mandej ka qenë sistemi shtetëror i cili pavarësisht i mirë apo i keq në një farë forme ka stimulu numrin e madh të anëtarëve të familjes, lindjen më të madhe të numrit të fëmijëve dhe anën tjetër aspekti i historik i cili në një farë forme ka ngulit tek meshkujt, tek ata zotë të shtëpisë, zotat e shtëpisë, që duhet jenë dëshmuar me numrin e madh të meshkujve, të kenë forcë dhe të kenë një formë edhe aspektin e sigurisë. Tani kjo ka qenë relevante apo jo relevante në etapat të caktuara të zhvillimit të familjes, po megjithatë e ka përcjell konstruktin e familjes tonë në ndërti apo në mënyrë aktive, kështu në vazhdimsi. Ajo që ka është vërejtë është që gruaja në gjithë këtë nivel nuk është që ka pas ndoshta në një nivel apo një hapësirë shumë të madhe të zhvillimit, jo vetëm gruaja, po çiftet si çifte, domethënë. Dhe tani çfarë ndodh është që me shkputjen apo me shpërndarjen e familjes kolektive në familje bërtham, ju jepet më shumë hapësirë dhe më shumë, me thonë, kërkohet që të zhvillohen individet si individ dhe ta marrin kohën e tyre që të zhvillojnë relacionet e tyre. Janë më vendimarës. Po, gjithsesi janë më vendimarës për shkak se edhe niveli vendimarrjes atëherë nuk ju ka besu apo nuk është nuk kuptu konsideru si mungesë respekti dhe si ofendim nëse për shembull djali i dytë ose i tretë ka pas dëshirë që të marrë vendimet veta për bashkëshortën apo për fëmijët e tij, për shkak se ka qenë baba apo gjyshi aty i cili ka marrë vendime, ose në mungesë të prindit të vllau më i madh. Profesor, to ndryshime, në çka i vrejnë më së shumti? Thuhet që viteve të fundit ka një rënje të madhe të lindjeve. A është kjo ndoshta arsyeja për shkak të kushteve në cilat po jetojmë, kohës që është limituar për t'i dedikuar familjes? Ka po shkojnë familja shqiptare tash? Po ne nuk do të harrojmë faktin që jetojmë në Evropë dhe trendet globalizuese dhe trendet që ekzistojnë në Evropë padyshim që kanë reflektime direkte tek ne. Për çështja që përmendi Gazmendi që tha që ndërprerja ka qenë mekanike me njëherë mas luftës, por familja jo nuk ka evolu gradualisht që ka evolu në vende tjera, por në një mënyrë mekanike është ndërprerja e familja tradicionale dhe kjo më ka implikime koqashtu. Ne tash jetojmë në një botë që është në proceset globalizimit edhe në cilën disa prej faktorëve dominant janë fjallavjen narcizmi ose egoizmi, njerëzit janë narcisoid dhe kjo lidhet edhe me ndikimin e medjave që kanë. Është periudha e hedonizmit ekstrem, ajo formula famshme kënaqu tash, e cila faktikisht individin e shpije ma shumë drejt kërkimit të lumturisë vetë, fatit vetë. Antropologët flasin për një fenomen absurd të idesë se njeriu duhet të luftoj të mos plaket, të mete gjithmonë i ri ose e re ma shumë për femrat. Pastaj është periudha e konsumerizmit, kur secili ka qef të harxhej ma shumë stili veshjeve, harxhime, pushime dhe gjitha këto në një farë mënyrë ndikojnë në prishjen e raporteve brenda familjes. Familja jonë shqiptare po përjeton elementet e para të kësaj krize. Përdyshën perëndim kjo është një krizë ekstreme, po të shikoni statistikat e shkurorzimeve për shembull në për Gjermani ose në për botën përgjithsisht në Evropën perëndimore janë shokuese. Janë dikon ka raste që mbi 30% familje janë vetëm nga një antar, sepse kjo është tendenca. Unë besoj që na jemi në një fazë kur ende mund ta menaxhojmë dhe të krijojmë një ekuilibër të ri ndërmjet familjes tradicionale, vlerave tradicionale dhe trendeve që na nuk mund t'i eliminojmë, nuk mund t'i injorojmë, por mund t'i menaxhojmë më mirë. Ndër faktorët që edhe dhurata përmendi është ky organizimi që brenda ka pas një lloj solidariteti brenda familjes, po hierarki ka pas. Dhe po edhe subordinim, që më thonë një farë imponimi të vullneteve, vismas ndaj femrave dhe ndaj matërive. Dhe kjo ka qenë ona e keqe, si më thonë, e familjes. Tash këtu, onë tek qia realisht dhe duhet të shmongeshin në realitetet e reja.
por ajo lidhja shpirtërore, dashuria, dhemësuria, gatishmëria për të ndihmuar, pastaj krijimi i kalendareve të ditëlindjeve, të përvjetorëve të vdekurve, festave fetare, festave kombëtare, të gjitha këto mund të integrohen në qatë bashkëpunimin edhe lidhjen familjare. Nëse, po thamë, në këto realitetet të reja, ku mundësit janë shumë atë mëdha për të realizuar secili, nëse shfrytëzohen mirë, unë jam i bindur që familja shqiptare mund ta përballoj këtë goditjen e periudhës të cilën jetojmë, dhe në të vërtet, e sigurt është një gjë, nuk mund të ketë shoqëri të shëndosh pa familje të shëndosh. Familja është bërthama kryesore, aty kultivohet edukata themelore, aty kultivohet solidariteti, aty kultivohet mëshira, dhemësuria, përpjekja për të ndihmuar tjetrin, kështu që ne duhet në këtë aspekt të kemi parasysh që të vetëdijsojmë edhe veten edhe qytetarët për këto. Një armik, antropologët vesmas e quajnë median në kohën tonë për familjen, për shkak se agresiviteti i medias, vesmas mediave komerciale, është i madh edhe me produktet filmike, edhe me storjet reklamuese, të gjitha këto prodhojnë mesazhe për çat narcizmin, egoizmin, ekskluzivitetin, konsumerizmin, dhe gjitha këto manena e godasin njeriu, dhe një farë mënyrë ja relativizojnë ata mekanizmat që vajnë me familjen. Prandaj dhe mediat publike, që është edhe emisioni juaj në këtë rast, janë mediat më të përshtatshme ku do duhet të prodhoheshin këso përmbajtjesh për vlerat e familjes edhe për, si më thonë, atë rëndësinë që ka familja dhe në kohën tonë, sepse njeriu nuk është ishull, në fakt njeriu nuk përmbushet, nuk plotësohet pa tjetrin, në këtë rast pa familjen edhe pa rrethin familjar. Thot profesor, jemi aktualisht në një modyshje se cila është e duhura. Ka familje që janë shumë pro perëndimor dhe ka të tjerë që me fanatizëm mundohen ta ruajnë tradicionalin. Unë mendoj që do duhet diçka në midis të ruaj. Nuk mund të ruhet tradicionalja në atë kuptimin që përmendi dhurata në versionin e vjetër. Por edhe nuk ka me pse shkojmë në ekstremin e këtyre modeleve të periudhave neoliberale që Evropa e ka kalu me një farë procesit gjatë. Kështu që na duhet të gjejmë një ekuilibër, të marrim të mirën prej traditës, të marrim të mirën prej botës dhe të krijojmë një model. Normalisht, sot unë as vetë as na nuk e kemi modelin me jetu bashkë. Na nuk jetojmë bashkë, por na jemi bashkë, gjithmonë, në çdo rast, dhe më thonë, edhe kjo është mënyra, tash edhe me mjetet e komunikimit. Mund të flasësh çdo ditë, mund t'ia thush një fjalë të mirë për një sukses, për një gëzim. Dhe kjo është mënyra që familja e mbahet e lidhun, e inkurajojnë një tjetrin, e ndihmojnë një tjetrin, nuk do të thonë që familja të gjithë duhet me menu njësoj. Absolutisht jo, por do me thonë që na familja duhet me qenë solidarizum një me tjetrin. Për veti unë kur s'kam qenë një tharë të unë të alen, edhe fëmijët vegjër kur kanë qenë, kur s'kam dashtë me imponu mendimet e mija ose qëndrimet. Unë i kam këshillu, kam thonë që kjo punë mundet kështu, por ju duhet vendos një vend. Pra ka mënyra të buta me cilat kalohet prej asaj tradicionales tek kjo postmodernja ku jemi na, por për gjithë këta duhet, për thëmë, edhe një ndërgjegjësim më i madh edhe në arsimin publik, edhe në media, edhe në gjithë komunikimin politik, me thonë të vërtetën, se edhe politikanë, edhe njerëzit e medias, janë një farë modeli, kështu që nëse ndodhë kënë të lloj ndërgjegjësimi, unë jam i bindur që manena, ky kalim do të ishte më pak traumatik, sepse thonë të vërtetën në këtë periudhë që na jetojmë, ka filluar me pas elemente traumatizmi. E zgjata pak, por veç po e lidh edhe një fjali, kjo rritja e drogave, përdorimit të drogave, edhe sjelljeve devijante, absolutisht është reflektim i krizës në familje. Familja që ka stabilitet, që ka solidaritet më rëndshëm, është e aftë edhe imunizohet ndaj dukurive të tilla. Të kuta përmendit që e konsideron vetën si një prej gjeneratave të fundit që i ka përjetuar familjen me vizitat të shpeshta tek farefisi. Vajzat në çfarë modeli ke vendosë me i rritë? Mas pari për të me thonë, a përshenim sa me fat jam, në çfarë pyrime jam rritë, që jam falenderuese edhe mirënjohëse gjithmonë. Edhe
Pra ku e thëmë, që kjo emision për mu është një valloj feste, edhe këmë vazhdu me gjithmonë shumë i veçantë, që është emisioni jam i parë, që me babin, me një studio dhe gjithmonë këmë pas kështu si një prej emisioneve ma të veçanta, falemderit për këta. Edhe gjatë kohës sa ndëgjojsha babin, unë gjithmonë e këmë thonë një gjë. Unë jëmë rritë me këshillat babit, edhe pse ka një herë këmë ditë me qenë kështu me bo pytja, po me kundërshtu diçka. Mirë po, gjithmonë babi ma ka mësu që ato që njeri duhet me ndëgju për me kuptu, edhe me ndëgju një këshill për me ta lecu jetën, jo për me ta vështirësu jetën. Edhe gjatë, jëmë shumë falenderuse për mënyrën që shna kanë rritë mami edhe babi, si mu, Memlin edhe Bubulinën, edhe gjatë krejtë fëminis edhe rinis hershme, ndoshta nuk kom qena se vedishme, sa me fat ju më konë, po tek kur ju më bo prind, edhe kur e kum pa sa stresi është me rrit një fëmi, sa lodhja dhe sa shumë dush me qeni informun për me gjetë mënyrën e duhun, sepse nuk ka mënyrë ideale për krejt fëmi, se cilje gjenë mënyrën e duhun për fëmin e vetë dhe për familjen e vetë. Edhe vazhdimisht ju më këthy prapa, edhe tek tash jam shumë ma falenderuse edhe ma e vedishme për krejt mënyrën që shna kanë rritë neve, edhe mundohna që të pakten me qenë, bile me Adonizin bojmë shakatë me mujtë 30% me mujtë me gjetë na që shë kanë bo prind të mi, jemi prind fenomenal. Gjithmonë, ato që përmeni babi, që është shumë me rëndësi, me të vërtet, na nuk mujmë mu këthyt ashti në tradita qëfar e kemi pas, sepse nuk është mënyrë e duhun, se ka pas shumë gabime, qëfar edhe i përmendi, edhe i dim sot krejt. Po të njëjtën kohë, mendoj që duhet saktësisht me qenë që ajo, sepse familja me të vërtet është në një krizë. Mu shumë shpesh din me më thonë njerës qysh pa ja arrinti me qenë kaq familjare, kaq e ofert me fmi, mos mi u mungu fmive, me qenë kaq e përkushtume, me qenë të unë kohën në shpe, pavarësisht punve dhe obligimeve që i kam. Edhe mu ajo më do këtë i qysh pytje pak e qëdishme se unë s'di ndryshe. Nuk di ndryshe sepse modelt i kum pas të tillë. Me thonë, jemi rritë të qenë shumë pra një tjetrit, edhe që tha babi tash jetojmë bashkë, po për gjithë shka jemi bashkë. Qikat e mija s'mujnë me flajt nëse nuk e shohin në kamerë gjyshin edhe nuk i thojnë atën e mirë edhe krejtë. Do thot, gjdo fes, gjdo vendimi madhë familjar, na gjithmonë bohemi bashkë. Madje, ka një herë mendoj masi që kemi kriju edhe na fëmijë familje, jemi lidh një farë mënyre halama shumë, edhe kjo më bën shumë ma të lumtun, sepse pikrisht tash e shoh që mënyra që shna kanë rritë dhe që shna kanë eduku ka qenë ajo e duhuna, sepse vazhdojmë me majt një fuqi shumë të madhe mrena për mrena familjes tonë, sa dhe që jemi zgjënu. Unë qikat e mija, mundohna ato që më pyte, mundohna thash me mujt me gjithë që 30% në njërën, veç që shumë kanë rritë mu prind të mi, kome qenë ona ma e sukseshme. Unë po shët diçka, bile një ditë në një emision këtu në RTK kemi qenë, folëm pak për familjet e reja, edhe thash, dikun jemi të gabu, si shoqëni. Nuk e di sa këtë ku, po diçka gabim jemi të bo. Sepse unë punoj për çdo ditë me fëmijë. Prej moshës 5 deri në 18. Ballafaqohuna shumë shpesh edhe me problemet e tyre, edhe me shqetësimet e tyre, edhe e ndin veten shumë të afërt me fol me mua, edhe shumë shpesh ndëgjoj edhe problemet të tyre apo një farloj njihen si të neglizhuar prej prindërve, sepse shumica e prindërve të kësaj grup moshe 15 deri në 16-18 edhe më të vegjël jam prind moshës tem, jam 35-36 e hajdi deri në 40 vjet. Edhe nganjëherë po mendoj që shumica e moshatarëve të me, moshatarëve tonë në përgjithësi, hala vazhdojnë me mendu vetëm ndoshta për karrierë vetë apo për vetë realizim, edhe kjo si pasoj e le pak anash për kushtimin në familje. Unë nuk po them le karrierën, le profesionin, le punën, po megjithatë duhet me gjetë një balancë, sepse në këtë rast po flas personalisht nuk ka arritje profesionale që mu kish mujt me më përmbush ose cilën e kisha pranu për me sakrifiku apo me lon keq familjen apo fëmijët. Mendoj që është krejt e prioritetet. Në moment që njeriu i vendos prioritetet, dhe unë i kam prioritet fëmijët e mi, familjen tem, e pastaj në moment që ata janë mirë, unë kam e gjetë kohën mu marrë dhe me vete, aty është gjithçka në rregull. Mirë, por në moment që përzihen pak prioritetet, edhe njeriu menon më shumë për veti, se sa për ato që e ka sjell një jetë që nuk është bashkë në rregull, në atë moment ka krisje, ka probleme, edhe ka familja krizë. Sepse me gjithë ato, unë jam gjithmonë flasë për barazi gjinore dhe për vendimarje dhe krejt ashtu duhet me qenë. Po
po nana ka shumë rol direkt në raportin me fëmijë, sepse jemi shumë ma tafërta, edhe nana është ajo që gjithmonë fol ma shumë, e bërtet ma shumë, e krejti për ma shumë, po prap e ka një far impakti shumë ma të fëmija. Edhe unë mendoj që fëmijët mas mirë e përcjellin shembullin jo qysh na ju thojmë atyne që duhet me qenë, po qysh ata na shohin neve. Prandaj kjo është ajo që unë mundona që qikat e mija me më pa mu sa e përkushtume dhe sa është më rëndësi që ajo që jemi bashkë, që kemi kriju familja, e pastaj natyrisht duke mos e lon anash as vetë realizimin, po natyrisht edhe raportet me familjen e gjonë. Po lidhemi këto dhe kjo çështja që e përmendit e uta, do thëtë ku ndoshta karriera ndonjëherë ta imponon që të mos jesh gjithmonë pranë familjes. Qenurit këngëtar është një prej profesioneve që ju a imponon pak a shumë këtë largësi, sidomos ju që jetoni në Suedi dhe kam përshtypjen se ju gjithmonë ke mundësi me marrë gruan, djalin në Kosovë, sidomos gjatë sezonës së verës kur jeni më shumë i angazhuar. Si ja bën me gjetë këtë balancin? Po, është e vërtet, ajo largësia është mungesa malli për bashortën për djalin, po edhe për ata si për bashortin edhe babën. Por për mua është shumë e rëndësi që shkrijohet, ndërtohet ngrohtësia, afërsia në familje, se mund është me qenë edhe i papon atë, do më thonë, prezent edhe nëse si jep ngrohtësi familjes, je shumë largë prapë se prapë, do më thonë, emocionalisht. Kështu që jam rrit në atë frymë, edhe tash, do më thonë, tash ka fillu më shfaq ajo që na ka ndërtu, ose na kanë kriju prindit, kur kemi qenë dvegjel, pavarësisht në atë kohë para luftës kushet materiale ndoshta kanë qenë gjithë i kanë pas një lloj, domethënë shumë pak ndoshta kanë dallu për tjerë, ka qenë një jetë mesatare. Por asnjëherë nuk e kem menduar po mungon t'i blej këto këpucë ose këta domethënë kim pas ngrohtësinë, dashurinë prej prindve. Edhe tash domethënë pavarësisht rrugës ose drejtimit që merr në jetë, është një thonë sa do larg më shkuar rënjes do të më i harru. Kështu që normal mundohem sa më shumë fëmijët tim domethënë të jem edhe shembull. Flet shpesh për Kosovën, vini shpesh e kultivon këtë traditën e parefisit e familjes së afërt? Apo është më e vështirë atje duke qenë larg Kosovës? Po ta them drejtën pasi edhe shoqen e kam nga Shqipëria, nga Fieri, për fat mirë ajo nuk është rrit atje, edhe në shtëpi e kultivojmë gjuhën shqipe, kam filluar edhe vetë me u përmirësu dhe gjuhën shqipe, kështu bëjmë ajgare, por zakonisht gjatë verës gjithmonë vim në Kosovë, ata rrinë më shumë në Shqipëri për shkak se unë angazhimeve sezona verore me dasma, edhe jam shumë e fat që ai po e përjeton këtë një gjatë të tillë, domethënë nuk po largohet nga ajo kultura ose dashuria jonë tradicionale shqiptare, pavarësisht që unë kam qef që të rritet me atë sistemin perëndimor, domethënë në shoqëri, se atje ka shumë gjëra të mira që janë shembull, por prapë se edhe kur të rritet me shikuar pasqyre mbrapa, me pa që okay, unë kam prerë nga kjo traditë, kjo është kultura ime. Janë 20 vjet janë shumë prej kohës kur ju jeni largu përfundimisht prej Kosovës për të jetuar në Suedi. Megjithatë, a keni vërejtur ndryshimin kur vini në Kosovë edhe tek mikpritja e familjarëve? Ka ndonjë ndryshim në këtë aspekt? Jo, nuk e kam. Ju presin gjithmonë njëjtë siç ju kam? Po, ndoshta unë vetë jam i përmalluar edhe gjithmonë shkoj me atë energjinë pozitive edhe nuk e vrej atë dallimi. Normal që njerëzit tash janë më të ngarkuar me punë siç u thënë më herët, kanë obligimet e tyre, nuk është unë e pres me më thirr dikush afër më jemi, o mirë se ke ardhur, po të paktën ndoshta në telefon ose në rastis më taku një kafe me pi. Por nuk e kam dalluar edhe shumë ata, domethënë mungesën që ka ndryshuar diçka. Plus më pëlqen një gjë që ka ndryshuar sot, ne jemi rrit me atë kohën, domethënë që respektin familje ka qenë, do të me respektu ku shumë më i vjetër edhe kështu me radhë. Një gjë negative që ka qenë ndoshta mungesa të shprehunit, se s'ke pas guximin ose drejtën të shprehësh se je më i ri ose diçka. Kurse tani kur e shoh te fëmia em, kur më kundërshton mos më thotë, "Jo baba, nuk është ashtu", mu më bëhet zemra mal. Domethënë se kur ai është i Zoti me më kundërshtuar ndaj meje si prind,
edhe me qeni i vendos me shprej mendimin e ti, atëherë edhe në shoqëri edhe në jetën e përgjithshme ka me qeni zoti vetvetes, edhe është mundësia shumë e vogël me ushtyp ose me nënçmu nga tjerët. Vërtet. Dhurata, mysafirët e tjerë prej përvojave të tyre vetë se i treguan këto ndryshimet kryesore që i vrejnë në brenda familjes së tyre dhe në shoqëri. A mund të flasim në aspektin sociologjik, çka ka ndryshuar më së shumti? Po në aspektin sociologjik ajo që ka ndryshuar është që natyrisht tash nevojat e këtij trendi të globalizmit kanë sjellë shumë ndryshime, po të cilat nuk kemi qenë të gatshëm të përgatitur që ti përqafojmë dhe fatkeqësisht nuk kemi vendosur një filtr të marrim çka është dashur dhe mos i pranojmë gjitha ato, domethënë idenë e individualizmit, idenë e lirisë dhe të realizimit ndoshta kështu të kapaciteteve të individit. Është shumë e rëndësishme u potencu që në momentin që kërkohet liria, pavarësisht prej cilit individ, automatikisht duhet të nënkuptohet që kur është goja plot duam liri, vijnë me to edhe përgjegjësitë. Kështu që në momentin që familjet bërthami janë të u zhvillu, ato kërkojnë që brenda saj atë futen individ të përgatitur. Në momentin që në këtë rast nuk është që po lihet anash pak ajo përgatitja individuale. Më herë është në farë forme përgatitja për jetë familjare është bo prej prindërve, ndërsa tash ideja që personi vendos vetë, në një farë forme e len anash dhe atë ndërhyrjen, përgatitjen, në anën tjetër prindin e liron prej përgjegjësisë vendimeve të fëmijët të cilat i merr. Mendoj që ky është elementi ose kjo është fusha që vrejë ndryshime të mëdha, për shkak se po bojmë tendenca që me përcjell trendin edhe zhvillimet moderne. Do që është mirë, po hajde t'ja vendosëm një filtr gjithasojna, se është shumë e rëndësishme që kemi atë zhvillimin interpersonal, ta kemi të zhvilluar empatin dhe të kemi të zhvilluar respektin. Një element shumë i rëndësishëm që e përmendi nga zmendi është që është e vërtet që liria e të shprehurit edhe ajo hapësira e komunikimit fatkeqësisht na ka pas mungesë, ka qenë mangësi e jashtëzakonshme, për shkak se mandej ajo ka reflektuar edhe në krijimin e individëve të cilët na kanë përfaqësuar neve në shoqëri. Në momentin që dikush nuk ka pas lirinë me u shpreh familjen e vet, çysh do ta merrte guximin të shprehet në nivel publik edhe të lufton për drejta ose të zhvillohet në profesionin e tij. Po gjithsesi tash kjo mos merr kohë që ajo liri që tani po merr individi, qoftë edhe gruaja ose edhe bashkëshorti, mos nënkuptohet si relacion apo liri e dominimit, tani tendencë dominimit brenda raportit, të gjë e cila po ndodhet dhe thjesht nëse nuk ndohen rolet, nëse nuk ndohet koha brenda familjes, nuk është familja, konsideroj që është obligim, është përgjegjësi shumë e madhe, por në të cilin du të kontribuojmë secili me kohën e vet, me përkushtimin e vet, me investimin emocional pashtu, jo vetëm me investimin material. Në shoqërinë tonë investimi material është aspekti material është duke u marrë parasysh shumë, është shumë duke u kalkulu ky aspekt. Natyrisht që është shoqëria edhe janë situata, do të thonë mirëqenia ajo e cila e imponon. Fatkeqësisht e dim që deri tani nuk është që ka pas për zonë të rregulluara shtesa për fëmijë dhe në një farë forme individi detyrohet që t'i bën ato kalkulime dhe thjesht ta shoh edhe bashkëshortin si një lloj stabiliteti ekonomik edhe pastaj edhe qasje ndaj fëmijëve në një farë forme ta orientojnë në atë mënyrë. Po besoj që këto gjëra duhet që të ndalemi edhe thjesht mos shkojmë me rrjedhën e kohës, për shkak se rrjedhën e kohës, rrjedhën në kuptimin e trendeve, jemi ne ata që mundemi edhe duhet ja japim orientimin edhe jo të vjen si një valë dhe të na merr dhe mos kemi qëllim ku po dojmë me shku. Shumë e mirë ajo që them, në moment që don liri, me çat liri vjen përgjegjësia, edhe kjo është shumë e rëndësishme që besoj që duhet me kuptuar secili. Edhe që ato që përmenin gazmendi ka një harje aty pësi aty. Në thonë është atë që të dy pika në shumë kryesore me i përmen për jetën moderne të një familje të sotit. Sepse në moment
vend që me të vërtet krijon liri për me menaxhu familjen tonë, ajo ka përgjegjësi shumë të madhe. Dhe investimi emocional, shpirtëror është shumë më rëndësishëm se investimi material, sepse në kohën kur unë jam kohën e vogël, nuk ka që i kum pasur në patikat e fundit, jaknën e fundit, kush e di sa u dash me prit ose me marr masi që ju ka dal, po nuk më ka mungu kur gjë. Do të thotë asnjë gjë nuk më ka mungu sepse nuk ka që më kam bë të lumtur një iPad i fundit që është ajo konsumerizmi që po na dominon faktikisht. Që mu pikërisht kjo nuk po më pëlqen, edhe ajo që thash prind sot janë të punësuar, kanë obligime, duhet më punu, duhet më pagu fatura, duhet më pagu shkolla, etj. Po ajo që është shumë e rëndësi është atë kohë që janë aty, me kalu kohë kualitative. Sepse është shumë më e rëndësishme brenda 24 orë që me i kalu 60 minuta kualitativ me familje dhe me fëmijë, se sa me qenë aty të nditën, po mos mu konë, që shta. Ose mu konë të në kohën telefon, ose në iPad, ose fëmijët me najtë në kohën dika me një botë komplet që sështë reale, që piu përgjihet realiteti me ato, edhe këto më ndej janë që ato problemet që na duhet me i ditë me i menaxhu ndoshta në një mënyrë, me i reduktu do që s'na duhen, edhe pse nuk muj milion krejt anash asaj, po në një mas ma normale, lirisht po e quj ma normale, se ka një herë është përtej normale, s'ky komunikimi teknologjik, fëmijë teknologji edhe prind fëmijë teknologji. Pikërisht teknologjia mund të themi që është bërë edhe një antar i ri në çdo familje. Po, pa to s'bën hiç, sidomos sot është. Apo zavancon, do të thotë kontaktin fizik, teknologjia. Unë përmenda pak këtë problemin e medias si një agent i cili ndikon në krizën e familjes, padyshim që është i tillë dhe nëse nuk menaxhohet, agresiviteti dhe agresioni i saj është permanent, sepse ajo është 24 orë aty, edhe nëse nuk menaxhohet mirë mund të shfaq probleme. Më ka ndodhur për shembull ty tregu borës dhe tarës fëmirin time, ato çuditëshin çysh është e mundun, më thonë që ajo që unë ju thësha që kur kam qenë në fshat kam pas lopë, dele, ka pas aty dhel, pra lepuj, edhe të është unë jo përshkruja atë realitetin për një men që ka qenë, dhe ato që thate uta, ka i herë shumë zërë, gjeneratat e reja kanë me perceptu, sepse këtu tash i shohin kryesisht vetëm në iPad. Tash problemi është na familja jonë për një men mundohemi me përdorë këtë modelin me shku në fshat sa ma shumë. Na kemi një shtëpi të vogël në Breznicë atje dhe shkojmë edhe shpesh për vikende, sepse kur shkojmë atje e shohim për shembull fëmia obsesionohen. Kaja një ditë merrej me një bubrec, e gjej një bubrec, manej mas 4-5 ditë e ka marrë men venin e bubrecit dhe i ka marrë do bukë me shku me i qit bubrecit. Seriozisht ishte impresive me pod. Problemi është që fëmijët kanë herë duhet me i qitë prej asaj botës virtuale, me i qitë në realitet, me shku të dikush në familje, ose thjesht me dalë, edhe kështu krijohet një ekuilibër. Në botë ka probleme serioze me Korea, për shembull, Korea e Jugut, e kam lexuar vonë tash një statistikë, i ka rreth 2 milion 33 të cilët trajtohen në spitale psikiatrike për shkak se kanë humbur sensin ndërmjet realitetit edhe botës virtuale. Ata e kanë do lojra për cilat merren me ata ngjesin pampersa, njerëzit e shnosh ngjesin pampersa që me kry nevojat fiziologjike pa u çu për shkak dhe kjo manena me orë dhe pastaj e hupin ndjenin e realitetit. Do më thonë, ato e në raste shumë ekstreme që përmenda, por të na duhet me pas parasysh këtë gjë, që familjet e reja veç mas dhe më ju, duhet shumë ma tepër me kryu një balans. Normalisht fëmi duhet me lanë edhe me këqyr emisione, duhet me lanë edhe me lujt në iPad, por në një kohë të limitume, në një kohë ma të shkurtër, dhe jo me avon iPadin që ajmo marrë me vete, nona me nejtë në Instagram të në kohën, ose në rritët sociale. Pra, duhet një ekuilibër, edhe nëse kjo thonë punuat. Unë për që ta edhe në universitet ka vite që insistoj që të fusim një landë për edukimin medial në shkolla fillore edhe në shkollat mesme, po fillore veçmas. Mënyrë që edhe fëmijët edhe prindërit, edhe arsimtarët ta kuptojnë edhe rëndësin, po dhe rrezikun e medias, edhe të krijohet një farë ideje si të përdoren ato në shkollë, si të përdoren në familje, dhe si të krijohet që ky trekonshi ndërmjet prindëve, fëmijëve edhe shkollës, në mënyrë që të menaxhohet më mirë kjo, sepse nëse nuk menaxhohet, sinqerisht
variantat ekstreme thash janë që mundet me u hub ky ekuilibër. Dikon një hulumtim i fundit i Google-it edhe i Vodafone-it ka qenë që edhe në Evropë perëndimore ka fillu me rrit përqindja e fëmijëve që kanë vështirë me dallu botën reale për botës virtuale. Dhe që këtë trend vjen edhe te na, se na jena thash në fillim, na jena Evropë dhe çdo gjë domethënë është prezente edhe te na. Ndërkohë, sepse po afrohemi krejt në fund të bisedës, me qëllim e kemi lënë që ta përmbyllim të bisedën një këngë të bukur, një projekt të ri të Gazmendit. Gazmend në mesin e gjithë temave të mundshme që mundet me sjell një këngëtar, ke vendosur të flasësh për traditën dhe edhe klipi ka diçka shumë të veçantë në këtë, po ta lë që ta shpjegosh. Po, kjo ka qenë ide e imja, kam dash ta shfrytëzoj këto gjeneratat 4 breza që jemi për momentin në gjyshi babë dhe djaljem, Alteo, 5 vjet. Të përmendim që gjyshi sot e ka ditëlindje, ne urojmë. Faleminderit. Edhe ta them drejtën, si qëllim kryesor ka qenë kjo që jo nesër kur rritet fëmija jem ose një pat mbesa tojnë që gjysh ose stërgjysh ose babi në televizor, por thjesht kur e shikon se edhe klip është realizu në atë mënyrë që kur e shikon atë videoklip ose ndëgjon këngën, ta mendoj, aha, kjo është tradita jonë, dhe më thonë, dashuria, respekti ndaj njëri tjetrit. Është edhe në videoklip kur djalë jem largon nga dhe shkon e përshafon babin të më gjyshin e vetë. Në atë moment e shputet edhe shkon te stërgjyshi, dhe më dhanë, edhe në një të mpami, unë përshafo me babin tem, a i me stërgjyshi, dhe më dhanë, kjo është ajo, ashtë me atë frymi e mirëri, dhe më dhanë, edhe dhe më dhanë, ka qenë qëllimi, se ideja kom jep Fatmir Mujes, është autor të kështu shumë një. Ashtë një madhe. Po, edhe ajo është përgjës për tekst dhe muzikë. Ka pak ditë që është publiku projekti, apo jo? Dje 2 javë. Dje 2 javë, si ka ecë, si është prit? është prit shumë mirë, me të arsye se edhe reagimit kam pas këngë tjera, bashkëpunimin pas njerës kam pas reagimit tilla si të kjo këngë. Ndoshta që me këtë temë, ke prek shumë. Ke prek gjenatat e vjetra, si pashtu edhe trejat. Pavarësisht, a shkojnë miliona klikime ajo, unë jam shumë i lumtur që më kam realizu një gjatë e tillë, edhe besoj që gjithkush e gjen veten te kjo këngë, është diçka që ndoshta edhe na kanë mungu tema me vlerë. Po, profesor me kënaqësi të ta shohim apo jo? Po, shumë, bashkë përreshtar, se mas që qenë ka fjalla për gjysher, jam interesu ma shumë. Unë vërtet po ju falenderoj shumë që gjetët kohë në këtë ditë vikendi, në mesin e angazhimeve dite uta, që gjithë shumë thashme, për mu ka qenë kënaqësi me qenë sot edhe komendrit një për emisione me ma dashur. Po mjerë shumë, falemderit shumë që ishte këto. Dhe ta shohim pra projektin më të fundit të Gazmendit, për të rikthyer dhe vazhduar pastaj me rrjedhjen e programit ton, me këshillën mjekësore, do të flasim për bajamet me doktor Flamur Ukaj, otorrinolaringolog, vazhdoni të jeni në shoqëri me programin tonë.